Mirë mbrëma, zoti Bulliqi. Si je? Mirë se erdhën të shtatë. Mirë se gjeta, falendesh. Urnani. Qysh ishte rruga prej Podujeves deri në Prishtinë? Pat kolon? Jo, nuk ishte shumë kolon, sepse është periudha kohore kur nga Prishtina në drejtim Podujeves ka kolon. Ndërsa për të ardhur në Prishtinë është pak më e lirë. Qysh kalove sot? Qysh janë pas ditët e juaja zakonisht? Po thuj se në shumicën e raste puna ime vazhdon deri vonë me angazhime. Përveç angazhimi ditor, do më thonë të orarit rregull të punës, shpesh kemi angazhime tjera qoftë në suazat të subjektit politik, cilë në udhëheqi qendrën e Podujeves, qoftë angazhime tjera cila dalin pashtu që lidhen me punën, me vizitat ndryshme cilat duhet bëhen, shpesh herë dhe pas orarit punës, dhe që thëmë drejten, ndoshta jemi prej atyre që asnjëherë nuk kemi një orar të përcaktum që të thuë që fillon ora 8 ose përfundon ora 16. Për arsye se për neve po thuj se asnjëherë nuk mbaron orarin ora 16, po vazhdohet me punë dhe angazhime tjera. Sa po kuptojnë familja duke ditur që punon e që shtojnë RTR? Mi thonë të drejten nga njerë dhe ka ankesa. Sipse vërtet angazhimet janë bukur të mëdha, edhe përna mbetet relativisht pak kohë që të merëm me familjen, e që në shumicën e rase dhe i mirë kuptaj, që thëmë drejten, por me që kemi marë përgjësi nga qytetarët, po bëjmë përpjekje maksimalisht angazhomi që të dalëm më balë që atë në nivoja dhe kërkesa atyne. Po, zoti kryetar, pësi u shojmë shumë rallë në intervistat të tila, zakonisht? Shë që... Pasi që të votuasit e Podujeve pës kanë dëshirë mi u po pak këzmë ndryshe, jashtë petku të politikës, t'ju njohin më shumë, t'ju njohin edhe anën tjetër duke ditur që ju jeni edhe profesor. Po, që është vërteta, unë e përbëj përpjekje që t'jim sa ma afer me djau, normal, atu ku për nga kryot mundësie dhe ku për kemi kohën e përstashme se nga njerë dhe kur për realizohen to se kur për e në kërkeshat, ne po kemi dhe angazhime tjera dhe nga njerë ato për nga pa mundësojnë që t'jemi pjesë e aty në intervistat. Gjese se, po bëjmë përpjekje që t'jemi korekt me mediat edhe për asë sa po kemi mundësi, po thëmë t'jemi dispozicion për to. Për ndryshe nuk ka diçka, sepse ne tashmo ka vite që jemi fëtyrë publike edhe përthuj se jemi përdit me publikun edhe qështja tjetër që edhe para kësaj puhe, para kësaj kohë, kur s'kemi qenë në fëtyrë publike, në informe edhe në kam qenë tashe 30 vite po bohën si mësimdhën së në Universitetin Prishtinës edhe përthuj se gjatë këtë kohë s'kemi qenë përthuj publike edhe kemi konë kontakt me studenta, me njerëz, me... Nuk është që kemi diçka për të fshehur, përveç faktit të angazhime dhe cilat nuk po lejojnë nga njerëz. Po, por që ju jeni profesor në Departamentin e Gjeografisë, apo? Po. Profesor, të është të mërë thonë. Kryetar, kemi dëgju që ju jeni ndër ata profesora që shumë rallë jep një dhejtëshe. Sa është e vërtetja? Shqo, tash nuk i di, bëj për pjekje që me qenë sa ma rallë të vlerësimi. Nuk po thëmë që s'kam dhonë dheqe, por ndoshta dheqe që t'jem pak matë ralla në raport me nota tjera, por ka dhe nonshe, ka dhe teqe. Për mua një student që e mërë një teqe, do mënë nuk është dhe vështirë mja dhonë nonshe në dheqen. Më rëndësi është me kalu për 5-6. Këto nota tjera, do mënë, e kanë pakat distancën matë vogël, dhe sigurisht që me knasija apo me dheqet, po normal për dheqet do të me pas pak një diapazan më të gjerë, po thëmë të një orive, me trajtu literatur pak më të gjerë nga aja cilën e kemi rëndëm me studentet tonë, por nuk është që mungojnë dhe dheqet. Kryetar, se po du me tonë vazhdimisht profesor, kryetar, të rikëthejmi pakës në ko. Qësh keni qenë si fmi? Edhe cila ka qenë do shta jo kthesa kur hyre edhe në politik më pas?
Si fëmi, kam qenë energjik. Një fëmi relativisht i gjallë, kuptimin thjesht fjales, dhe një fëmi i cili pas që kam fillu shkollimin, kam qenë prej nxënësve pak mbi mesatar, jo i shambullor, por gjithmoni gatshëm, gjithmoni pregaditur për mos sfidue. E dyta, në kuptimin edhe të problemet, nuk është që kom qenë pe problematikve, po edhe kur e mbone problem, që ose s'kom qenë ka filimi që ato dikun në që atë varreshtin, kam qenë gjithmonë. A ke qenë ai që ke ikë prej orës? Shqo, edhe mund të kemi ikë prej ore. Apo që ke qëndru? Por edhe atëre ka qenë ma praktik që jemi organizu krejt, kur kemi dalë, kemi dalë krejt. Do me thonë, s'ka pas asi që kanë bet edhe me të rëgu po që jo, kanë mund, i krejt. Mund të këtë pas, nga njerë kemi pas rast edhe kur kanë ngellë, një, dë, zakonisht të mbesin normë që mora ata në zonë sa qenë konë te për shambullor. Edhe nga faktit që kanë qenë shumë shkelqyshëm, do me thonë shpesher kanë ditë, si 2-3, do me thonë besin klasht. Mirë po, sigurisht që në fund të edhe ta kanë dalë, sepse më si më dhonë si nuk e ka majtë orë me dhe të nëzënës. Shtu që edhe ta veç, dhe më dhënë e paracitë që vetën, jo mirë, para kolegve tjerë, për ndryshe, ora ashtu kështu deshtën te. Po sot, kur jeni vetë profesor, mbushet e kretë sala me studenta, kanë dëshirë mi dëgju ligjëratat e juja? Është interesantë, nuk e di krejt situatën të kolegët tjerë, por në tashë sa vite, jo po ndoshta gjatë krejt kësaj periudhe kohore të mësimdhënës në Universitet Prishtinës, kam dëshirë ta maj një lloj evidence, dhvyshmërisë në mësim. Për arsye se dhvyshmëria në mësim e ka një 10% notës finale. Po. Edhe mbaj një evidencë, përveç evidencës zyrtare që mbaj, mbaj një evidencë zakonishtimin për vjushmërin e studentve në mësim. Nga një herë, do një për i studentve dhe mund sankcionohet për shkak jo vjushmërisë të regullt në mësim. Ose në rastet caktura që jo vjushmëri e regullt mund të ndikojnë që atë 10% e mundësisë për me rritë notën, se 10% është i barazhvleshëm me një notë më të lartë, nëse ka rritë ta marrë një gjashe, me një ori tjera, me kolokviume dhe forma tjera të vlerësimit cilat i bëjmë, do më thonë që kjo 10% mund t'ja ngritë, ose edhe mund t'ja ullat notën në total. Dhe sigurisht që po bëjmë përpjekje që me mujtë me këto metodologjit të reja, pra sa po kemi mundësi me i zbatu praktikisht, dhe në suazat saj, do më thonë janë edhe ato regullat që është vlerësimi parë, që bëha dikun ka java 6-7, vlerësimi 2 që bëha dikun ka java 13-14 e ligjëratav, dhe krejtë këto, do më thonë, kanë 1% e caktur të grumbullimit në vlerësimin total të notës. Dhe kur i shtohet masaj edhe seminari, ndo një punë praktike tjetër që mund të bëjnë studentet, dhe akumulohet aja 100% që i notës që delë në finale. Prandaj, zakonisht e kam një loj qarshafi, një loj tabele, që shpesh ju thëmë studentet qarshaf, thëmë gjithë punë dhe aktivitet juj që e bëni këto, do më në vej këto, një shifrë dhe në fund tja vëjmë një rezultat total. Kështu që janë mësu tash me këtë formë, punës time dhe nuk është që kemi në italasë. Jeni më i pështirë si profesor apo me punu me jo? Në komunë këtë rastë kolegët e punës. Tash më varët se si shifet kjo vështërsia. Kam qef që t'jem principjel dhe t'jem parimor në qatë punën që e bëj. Qështë të vërteta, unë tashmo i kam disa vite, por tjene shumë bindon që jam mjaft energjik, edhe mundohem me qem i përpikt në ato që ka duhet me i bo. Ndoshta bashkëpunëtorët e mi nga njerë dhe në kohën,
që kërkesat e mia mos janë pak më të shumta, më të teprura, por sidoqoftë qëllimi është që dalmi sa më mirë edhe të jemi sa më korrekt me çato për cilin jemi thirrur ta bëjmë. Qoftë në punën e përditshme tash që e bëjmë atë në komun, qoftë në kuptimin e ligjërata në departamenta të me studenta, bëj përpjekje maksimalisht me qenë korrekt edhe të ligjërata, edhe të projimit, edhe të respektimi i datave të tyre, kështu që nuk është që skemi në i dopsi edhe ne, në punën tonë përdishme, por po bëjmë përpjekje maksimalisht me qenë korrekt. Okej, okay. I kemi disa fotografi të liderve të partive të ndryshme, që i këshim komentua dhe i këshim vlerësu me një notë, pasi jeni një ndër profesorit që japni dhëtshet shumë vështirë. Edhe i këshum vlerësu prej nishit deri në pjetë. Me e ndoshta Albinit në vyti me lëmë pak ma vonë për me vlerësu këta tjetë se tash me I kemi bom, gjithë. Me po me fillu me dhëtshet ma sa i nuk e mirë me zbrit gradualisht. Ma mirë, kryeministri i vendit, një personalitet që tashmë të gjithë e njohmi dhe që aty themi për Albinin. Në qofë se shiqoni dhe analizoni në se cilin fush dhe diskutoni me ta, do më nuk i qysh më smilon not pozitive maksimale. Pra rësysh se ju po shifni që edhe në debatet televizive, edhe në problematikat e ndryshme që diskutohet, e shifni sa bukur i manë me në gjitha të shifra, gjitha të fakte, gjitha të gjona, që është në gjendje në gjdo tem me diskutimi me u lidhë. Pra ndaj, unë mendoj që me merit e vlerëson njeri ju me një notë maksimale. Vjetë. Dhe që është të vërteta, po shohmi që edhe në tavullina diskutimi, sidomos në rang botror me nivel politikanëve të rangut botror, dhe më thonë, e ki një personalitet që asë njerë, nuk e ki friken që përdeshtë nëse po ta ullë nivelin e përfasimit shtetënor. Pra ndaj, nuk ka një dilemë të madhe që duhet vlerësuar, po thëmë, me këtë punë e tina. Po shkojmë tash tek një fotografi tjetër të cilën e kemi përzgjedhur, i pari partisë LDK-s, po Lumir Abdigjiko. Lumire? Që është vërteta, nuk është aja që mund ka ra shumë me punu me këtë njeri, ose me njuft pak ma ofër, po nga kjo që delë në praktikë më duket pak te për artificial. Kapaciteti tina kam përshtypjen që është ma te për i ngritur artificialisht se sa që të angonë në realitetin, edhe pse po thomë nuk e njefë shumë, nuk e njefë shumë profesionalisht, dhe aja që më bëm përshtypje dhe e analizoja sot një fotografi e cila dul në opinionin publik, formën që shë kishë pa pregadit, ishte po, një diskutim një... trojeza në këti, po. Në një i pari i partis dhe të gjithë tjetë nëmë në të djathë të majtë, po jo afer ti në askosh. Do më thonë, ishte pak ma, se di, një fotografi që të bënd të pak këgja me dyshua në menagjimin e ti edhe në formen, se si ish duk edhe si ish në ullë në atë fotografi që ma shumë gjasën të do më thonë në një sistem më nësës a një sistem, po thëmë, plural, që fare kemi ne. Ka pasur komente të ndryshme në lidhje me atë fotografi. Tash të shohim një lider të një partije tjetër. Me Imli Krasniqin. Me Imli Krasniqin, nuk e dinë së zgabojmë, kemi qenë me një legislaturë, zdi e ka qenë deputet ajo, nuk po jam shumë i sigurt. Edhe këtë nuk është që e njëfë shumë kuptimin e di që e rjedhë për një familje intelektual kështu, po për si politikanë së përdi. Ndështë ta mas mirë të i vlerësime kam bu qytetarë të Kosovës. Po të qëfarë e akshep? Pas përdi, nësë
Ti me ngel nuk munësh, në kalu se do të me a, po... Pa lumirit, se për lumirin harum. Për pak harum për lumirin. Ja për të komentin për të, por notën nuk... Po që që, për me, kur nuk i njef shumë, nuk ja njef shumë backgroundin e tyre, po thëmë është këgja fështirë me dhoni një vlerësim. Nuk e di, sështë që kam në i farë, vlerësimi shumë klartë, po thëmë, por edhe fakti që nuk i njef shumë, do shta munde me gabu, po thëmë, vlerësim për ta. Ta shte shuhem një lider në partijet tjetër? Ramushi... Po këta pëse e njën e shumë mirë, përshkak si u ka bashku, edhe demarkacione. Ramushin, une kam pas fatin si kryetari komisionit shtetror për kufirit punoj me Ramushin. Mendoj që është një politikan pragmatik shtu. Dhe ka gati shmirin, ka njerë gjona edhe mi edhe në kahje, edhe me shty. Parë nga njerë i ka dhe da në t'ikepe në politikë që i ka bo pak disa lëvizje, cilat unë mendoj mas shumë t'i kam kushtue këti si politikan, por edhe pasuet edhe domet mund t'ken qenë pak matë mdha. Por me gjithat, për thëmë në raport me të tjere, të besoj që i ka një përvoj pak matë gjatë në politikë, edhe nga një herë i shtynë disa procese, do mundë, kur e ka vullnetin për me shtyu pozitivisht. Po qëfar notë ja këshëm jep? Së përdi, që me dhonë notë, qëfar notë me dhonë? Po se këni punu me to, te Ljumir Abdigjiku u arsytu të thonë që nuk e njeni edhe mirë. E me zotin Aradina i para shumë. Unë mendoj që për kunder disa prej hendikipëve që mund t'i ketë, kjo ka një vlerësim pozitiv solid në politikë, edhe pse nga një herë do më thonë, bën kalkulimet cilat ma shumë shkojnë ka individuale, se sa ka e përgjithshmja. Gjithë që kjo besoj që paka shumë ja ullë atë rejtingon në kuptimin si politikan. Për ndryshe, une tash nisem nga një nga vetja ime, une kur të vendosi për me qu një punë, ose kur të jam i bindu një punë për me qu për para, unë e mon nuk ishi që jasë një anë negative që mund pasojnë për qatë veprim që mund të bëj. E nga një edhe, këtu, po thëmë, këtë politika dalën kjo situatë, po ndoshta politikante dhe mund të arsitojnë këto veprime nga një edhe vetët. Një shtatëshe? Mirë. Po japu një shtatëshe. Okej. Tash të shkojmë edhe të shkojmë se kush është. Aj. Një individ që i ka hungër gjitha sistemet politike dhe mendoj që edhe dikur si ish komunist, po edhe tash ka buja është zakonisht dam Kosovës. Politikan shumë i rrim që ka dit në taj në për periudat ndryshme të sistemev ndryshme politike, gjë që përthuj se asë një për politikanëve tjerë nuk e kam bo. Dhe këto mund të bëndë veç një politikanë i rrymi cilë është i kategorisë rrymë sistemit, ishë sistemit, po i cilë edhe nga pikat zero, kur faktikisht në periudat caktura historike i ka bo relativ shumë dome, mendoj, politikës Kosovës, njëzve cilë kanë u dhesh politikën Kosovës, në veçan ti prezidentit Rugova, bashkë me ata me cilët ka punu në atë kohë kjo, dhe i cilin nga një pikë zero praparin të rinjallet dhe të ngritet në nivelin e lartë politikë, do më thonë, këtë mund të bëjë vesh një kategori e tilë, qëfar është kjo, por mendoj që dome në ka bo shumë. Edhe atëherë dikur, një sistemin, po besoj që edhe tash. Po, e kemi edhe një... O, notën, se për pak është suaru? Shkam notë për të me thonë drejten. Shkam notë, shkam një farë lërsime. Oke, e kemi edhe fotografin për fond, që është presidentja vendit Vjosa Osmani, dirisa regjia të këtë edhe gati.
një politikan e re, një profesionist e mirë, në fushën e vetë, para politikës, besoj që tandemi që dolin nga zgjedhjet e fundit, i ka bu mirë shumë Kosovës, edhe politikës Kosovës, po mendoj që është duke es një bashkëpunim shumë i mirë mes kryeministrisë, kryetarit kuvendit edhe presidentes të vendit, një politikan e re që ka pas bukur rrugë të hapura, po dhe një bashkëpunim mirë në nivel ndërkombëtar, dhe besoj që në momentin e duhur i kanë dhënë një shtys edhe një rrjedh të re ose një kaje të re politikës Kosovës. Po. Nota? Jep notë të mirë. Po. Po shije tamam që je profesor që jap 10-shët vështirë. Jo, shiqo, tash nuk kam pyetje këtu vështirë apo lehtë, por bëhem sinqert që Prezidenti i vendit, kryetari i kuvendit, kryeministri, unë mendoj që janë tri shtylla të rëndësishme të shtetit Kosovës, dhe cilat për këtë periudhë kohore kanë bashkëpunuar jashtëzakonisht mirë mes veti, dhe besoj shumë që i kanë dhënë shtys shumë proceseve, të cilat ndoshta kanë ngecë për periudha tëra të pas shpallës së pavarësisë së vendit. Prandaj besoj që këto tri figura, po dhe të tjerë, normal bashkëpunëtorë të tyre që kanë punuar, besoj që kanë bënë një punë të mirë për këtë mandat dhe i kanë lënë një të mirë vendit. Edhe i kanë dhënë pak a shumë një kohë pozitive procese të gjithë bashkë në Kosovë. Kryetari, unë e di që ju jeni shumë i afërt me stafin, me kabinetin, sa që edhe në turnej të ndryshme kur organizoni, ju shkoni edhe luani futbol me stafin e juaj atje, gjë që në një moment kur keni qenë duke luajtur futbol, ju e keni thyer dorën. Po shtë vërtet, une qysh si fëmi, dhe më thonë, kam qenë shumë i dhëtari futbolit edhe kam lu shumë. Gjatë kohë kam lu, edhe kemi vazhdu dhe matutje derisa në tetorin e vitit kaluar, kisha një incident vogël, ku ishëm duke marë pjesë në një turnir për Astrid Deharin, edhe gjatë lojës pata një duel dhe u lëndova, në fakt e theva dorën, dhe prej atëherë mos kam arrit me bashkangjit ekipës edhe kolegve, sepse s'paku njërë njavët kemi lua, dhe më thonë, kolegë të ekzekutivit, po dhe të tjiret, zakonisht ka dy ekipe i banim, edhe lunim, po këtë turnej ishte turnej në cilin morën pjesë gjithë Kosova, edhe kishëm një takim, po mduket me Obiliqin e kemi pas, me qendrën Obiliqit edhe a fitu të bile? Ndodhe e që ndodhe, e morëm vendin e tretë, po mduket. Okej. Vendin e tretë e zënëm, në atë turne, po, kështu që nuk u pagu krejta i mund që e bënëm, sepse po ta kështu marë parën, kështu ma mirë, po, jo. Të pak të ke sakrifiku kë gjë? Po, ke sakrificë, jo sakrificë, në kuptinë thjeshtë, po ndodhin këto gjona, edhe pse është herë e parë që lëndohëm futbol. A besoj që kam luhe, gjatë ku kam luhe, mund të kem pas një lëndim të vogël, po asë një thymje kur se kam pas. Për ndoshta pak edhe mosha dhe pesha, pak edhe... E ka po të bitë. Kryetar përveqër pjesës që jeni kryetar një komune profesor në fakultet në UPP që 30 vite, ju jeni i përmbushur edhe familjarisht. Pasi që jo keni 4 vajza nëse nuk abaj dhe një djallë, po ashtu jeni edhe gjysh i një nipe, trojt, gjysh i trojt. Po, që është të vërteta, unë kam 3 vajza. 3 vajza, falj. Edhe një djallë, edhe kemi një nip dvogel, në vajza madhë është të martum, e kemi një nip dvogel, trojt.
e cili, po tham... E ka zbukuru për tretin familjar? Jo, ka zbukuru gjësesi, po t'ju tham drejten në kanë gjallë kështu si familje, edhe në kanë drejsh jetën gjithë. Sigurisht që në familje të vetë atje ku është vajza gjësesi, po edhe neve këtu në kanë drejsh shumë jetën edhe në ka bu që të mërmi shumë. Atë ka bo gjyshin më të lumë të rëmbotë? Besoni që unë i kam dëgju të vjetrit kur thënin që një pat jenë ma dashur sa fëmit, po tash kur futesh në këtë periud, do më unë vërtet ishte ashtu, që jemi shumë të gëzushëm për të, jemi shumë të naqëm për të dhe kur vjen, ose kur e takojmë, do më unë në abon orën sekund, ose në abon ditën orë, sepse e duhet gjithë kështu, jemi gjithë përkushtuar për të, po nështë edhe mas një periudhe pak ma të gjatë kohore, po thëmë sepse thmit jenë rritur, a e vajzë e vogël tashmë i ka kaluë, dikun të një zetat, edhe prej asaj periudhe kohore s'kemi pas thmit vogël. Kështu që mirë, jemi të përmbushur. Një familje ljumëtur. Po, një familje lumëtur. Por që, kryetar, ju keni pas një thyrje në vitin 2020, një thyrje shpirtërore, pasi që ju keni humbur babajnë pikërisht gjatë kohës kur keni qenë në fushat për kryetar të Podujevës. Po, është vërtet që kemi një munges madhe në familje, sepse baba ka kryu një zbrasti jashtëzakonisht madhe, dhe që është vërtet a kam qenë shumë i lidhur me ta. Ndodhi kjo në vitin 2020, ishim prag të fillimit fushatës zgjellore. Ishte një periudhë para pandemike, por si pas gjitha gjasave ishte pandemia dhe në atë kohë, por që ende zyrtarisht nuk kishin informacionit mjaftushme lidhur me Covidin. Baba nuk është që ka pas shumë vite, do më ndikun të 77-at, por që kishte ka pak disa probleme të bronhitit kronik, dhe si duket që në atë periudhë kohore, për kunder faktit që institucionet tona shëndetësore, jo tona, po këto botërore ende nuk e dinin çështën e COVID-19, dhe si duket edhe në atë periudhë kohore ishte COVID-i, dhe si pasoj e ti faktikisht edhe humbi betejen, edhe sigurisht që në familjen tonë ka kriju një zbrasti të madhe, tash fatmirësisht ne e kemi nonën, dhe por me gjithat vendi babes është i pazavendësuar. Cila është këshilla më e mirë që u a kalën babaj? Unë kam pas thash raporte shumë të afërta të ngushta me ta, dhe jo pse ka qenë prindjem, po ka qenë një njeri shumë e respektuar, ka qenë një njeri i fjales, dhe një njeri qëli ju ka najtë besnik atyre cilat i ka thonë, mendoj që dhe bëj përpjekje maksimalisht që edhe besoj që kam disa, kam trashgu disa të pare tina, sepse kam qeftë që njëzve të jem besnik edhe kur të jap fjallem për diçka dhe më bëj përpjekje maksimalisht me qëndruve në ato gjona. Vërtet, këtë burëri tina, këtë afërsi tina me njëzë e pa të tregu edhe vërrimi, dita e vërrimi ti, dhe nuk pëse që më bëhat menë, në vareza tonë, në fshatin tonë të këpat një varem ashtë dinitaz me numër ashtë malë të njëzve të cilët kanë qenë prezent dhe cilët në kanë deru shumë si familje. Prandaj edhe element, po ndoshta dhe ne dhe veprime tonë dhe sjeli tonë, diçka kanë qenë elemente cilat kanë tregue që cili ka qenë respekti për papaj. Për ta dhe për familjen tonë, shtu në atë ko. Tani do të ndrojmë pakës atmosferë, pasi që do të ashojmë një fotografi që është komentu shumë në komunën e Podujevës.
Para disa ditës, kjo shtatorja e vendosur në fshatin Peran, shtatorja e kryeministrit Kurti, që ndryshe shpresa e fundit. Këtë një qenë në fshatin Peran? Po, kam qenë në fshatin Peran. E keni parë? Kam qenë, e kam vizituar këtë bust, që ne ka pregadit një... Mërgjimtar. Mërgjimtar, i uni, që e tonë në fshatin Peran. Është një bust që është vendosë në pronë private, në oborë në shtëpisë këti mërgjimtari, dhe aje këtë e ka bon shaj të respektit dhe dashurisë që ka për kryeministrin Kurti. Unë e kam qenë dhe kam falënderue në familje, kemi pirë nga një kafe dhe kemi diskutue gjere gjatë dhe me ka të reguë që kjo është bo ekskluzivisht për arsye se adhuron shumë kryeministrin Kurti. E ka bon me vullnetin e ti, me dëshirin e ti, në pronën e ti private, që është diçka për tu respektuar, dhe unë e sigurisht që e kam falënderuar për këtë iniciativë që le ne ka marrë. Tash, zakonisht nuk praktikohet në situata tila, i në rast e pak ma të rralla për njëz cilët janë gjallë, janë aktivitet, por si do qoftë, ka qenë një vendim i tina, personal, edhe ne nuk na mbetet asgjë tjetër vetëm për ta përshëndetur si veprim. Do ta dërgoni kryeministrin Kurti nëse vjen për po di? Po, gjithsesi unë mendoj që tash nuk kam diskutuar sepse s'kam pas rastin të takoj këtë ditë me kryeministrin, por besoj që duhet të respektuar këtë iniciativë tina, pavarësisht që nuk është diçka që ndoshta ka interferime për të ndohë diçka t'il, si do qoftë është vullneti këti bashkëdhetare dhe besoj që edhe kryeministri Kurti, si kurse une që e bëra, për shkuar me pi një kafe në këtë familje dhe për ta falënderuar, besoj që e gjej momentin e duhur dhe shpresoj që kryeministri nuk ne aprish këtë muhabet dhe do të shkojmë bashkarisht me të me kënaqësi më të madhe. Po, kryetar reportajët, storjet, materialet nga Pudujeva, zakonisht shkojmë shumë, që shkojmë në Pudujev që i realizojmë. Edhe janë nga më të ndryshme, qoftë reportajë në fshatra, në qytet, kuda. Po, shpesh herë kemi mendu se qysh kam bet me babi në Kuran. Që dëgjojmë shumë shpesh në Pudujev. Po, si di, neve pak shpesh në... Ne përdorin këto, në gjuhë se ne bojmë bi pasha koronën. Unë nuk jem prej atyre që ndoshta e përdorin shumë këtë shprehje, por edhe nuk mund të themi që ndoshta edhe nuk përdoret. Ta shashta e masa që e përdorë, nuk po di, po e di që në kuptimin e nejave dhe ma bete, shpesh kurim me të tjeret, e përdorin si terminologi, po më besoj që shemë vetëm lapjanët që e përdorin këtë terminologi, sepse e kohë të tjerë që e përdorin, por ndështë a këta ma shumë e përsërisin, kohë arësi që e përsërisin. E kur e përsërisin që ka që shumë, a do të një u besu? Po shi që ta shumë varet dhe kush e përsërit. Varsisht për situata dhe për e rethona dhe nga kush përdoret kjo. Cilën fjallet ojnë mas mirti në Pudujev? Paj, valaj, më bukur shtirë tash. Me e tonë nuk pëdi. Që është edhe në mes të shakove, kjo... Po tash neve në mes shakove, ne a thonë që to në lidhen pa shakuronën, më shumë neve se lapjam, po... Në tjera së pëdi, ka shumë fjallë që përdoret, po së pëdi di shka që kësha me vequ, pak matë veçantë. Po, kryetarë për fundë dhe një pytje, pse s'ka Serbë në Pudujevë? Po, realisht në nivel vendi, kanë qenë dy komunat që i gati kanë qenë etnikisht pasra dhe në periudat e mëhershme të Kosovës. Jemi Drenasi, ish Glogovci, do më thonë dhe Pudujeva që kanë pasë përqindjet lartë populatës autoktone shqiptare.
një pjesë e madhe popullatës serbe në atë kohë që ka jetu, do më dhe para lufte, është që ka qenë kryesisht popullatë në plakur. Rinia, edhe në kohën kur kanë qenë ta kjo popullatë tjetër, shumica e rinis do më dhe kanë zhvillu aktivitetet e tyre, shkollimin e tyre jashtë Podujeves, dhe në fund edhe pleqet ose kanë lëviz, ose edhe mund të kenë përmbyllë periudhën e jetesës së tyre. Prandaj unë besoj që kjo është problematika. Ne kemi një komunitet Ram dhe Ashkali, që jetojnë Podujev, që është diku në shifrën prej 700 banorëve prafërsisht në Podujev, dhe cilët besoni që po bëjmë përpjekje maksimale që t'i trajtojmë barabarsisht, duke qenë sa më afër tyre dhe duke i trajtuar barabarsisht edhe me projektet e ndryshme cilat të realizohen në nivel komune. Deri vonë dikun në një lagjë në Sekiraç, në afërsitë me Tërgovçit, kanë qenë edhe një numër i vogël i komunitetit sërbë, cilët, po thëmë, e di që institucionet lokale i përgujdes për ato familje, dhe tash nuk e di nëse kanë vdek, sepse kanë qenë atët moshuar, apo eventualisht edhe mund të ketë lëvizë, ndë njerë për arsye se kanë qenë në brezin kufitarën, me sërbin që kanë jetuar. Deri vonë ka qenë një përfaqësues i këtij komuniteti që ka rregullisht dhe ka qenë pjesë e këshillit për komunitete. Dhe më duket që ai ka arrit moshën e pensionimit dhe më tutje nuk është që ka pas një përfaqësim prej këtij komuniteti pakic në Podujev. Që është e vërteta, të ne ka qenë në numër i madhë i komunitetit Malazaz, dhe në mos gabuhëm, po thuj se më shumë ka pas komunitetit Malazaz, se sa që ka pas komunitetit Sarb, edhe para lufte. Pra ndaj edhe atëherë kemi qenë komunë bukur e pastër etnikisht, dhe sigurisht që tash normal kjo përqindje edhe mund tjetë pak ma e lartë. E që është njëna ndër komunat që sa shkojmë e ba materiale, kënaqemi shumë edhe shijojmë qoftë me banorët në Podujev, po ashtu edhe në fshatrat për rreth. Shë që Podujeva ka një natyrë dvirgjër, në që ose mund të qujmë ashtu, për arsy se nuk kemi komplekse industriale cilat e ndotin një disin. Problemin matë madhe kemi me rrjedhat ujore dhe mirëmbajtjet e tyre, që lypset dhe nevoja që enda të investohet në këtë aspekt. Për ndryshe kemi një natyrë jashtë zakonshtimie dhe kemi liçenë e Batllavës që është një prej hapsirave piktoreske, relativisht rëndësishme për komunën tonë, dhe aja që është më e vlefshmja, vërtet i kemi do qytetarë shumë kulturuar, qytetarë shumë të respektuar dhe qytetarë shumë mikpritës. Prandaj, këtë këto besoj që e karakterizojnë Podujevën dhe nuk ka se si mos ndihet mirë njeriu kur ndodhet në Podujevë. Po në fshatë sa për shkani? Mi thonë drejten gjatë stines e verës, do më ndikon nga muj maj, deri ka fillimi muj tëtor, unë e zakonisht rrij atje, jetoj në fshatë, e kam shtëpinë atje dhe e kam edhe pjesën tjetër familjes, dy vëllezërit, nanën atje, edhe atje po rri më tepër. Mirë po duhet me lëviz gjatë stinës së dimrit. Po. Edhe po duhet me lëviz edhe pak për shkak të shkollimit të fëmijëve, për arsye se po kanë angazhime, po kanë shkollim edhe kur po fillon procesi mësimor, pastaj edhe unë po jemi lidhur me punën këtu, me punën atje dhe zakonisht dimrin po e kalojmë në qytet, e verën komplet në fshat. Unë jam jetëtari asaj që pas ditën verës e kaloj një kopsht, e boj një kopsht vogël ato, edhe disa perime, cilat i mbjell vetë, i kultivoj vetë, edhe kujdesem vetë për to, e kam një aborë cilin kujdesem edhe me mbaj gjatë verës, po i kam edhe disa pemë, cilat po boj përpjekje me i mbajt vetë kështu, kështu që verës
fshati e ka lezetin e vet. Edhe kur i shtohet edhe ambienti shumë i pastër, ajri shumë i pastër, po them ja vlen që edhe të investohet edhe rrjet aty. Okej. Okay. Për fondet, cilat ndoshta janë në projektet në vazhdim të komunës së Podujevës? Duhe i ditur që jeni shumë i afërt edhe me qytetarët, edhe me të gjithë në Podujevë. Edhe keni një respekt mjaft veçantë. Unë kam punu gjatë kohën po do jeva. Dikun prej vitit 2000 deri në vitin 2007 kam qenë drejtori i drejtorisë të arsimit. Po. Dhe kam udhëhesh njërë prej drejtorive ma komplekse, ma problematike në një kohë bukur të ronë të daljes nga pas lufta e fundit. Edhe atu kemi ngrit, edhe kemi kru raportet mira, korekte, me njerës, me mësimlens, për arsysh se arsimi ka qenë një armate tërë, ndikun kemi pas në atë periudhë kore rrëth 22.000 nxënës në dy nivellet, arsimi fillor dhe të mesëm, dhe ndikun mëse 1.400 punësuar. Fatkesish kë numër në nxënësve tash më ka ra, dhe kemi ra ndikun të 17.000 nxënës, pak mbi 17.000 nxënës, që do më thonë kemi një ramje drastike të numrit të nxënësve. Dhe tjetra, po bojmë përpjekje që me këtë buxhet që kemi, po edhe ndihmën që më na jap niveli qendror, po thonë Unit ngat me projekte cilat janë të rëndësishme. Po nalëm vetëm të fusha e buqësisë, kemi dikon për këtu gjysë mandati, kemi mbi 2 milion euro investime në formë subvencione që janë dhënë bujgjve tanë. Jemi duke përmbyllur ndërtimin urgjensës qytetit Podujevës, jemi duke përmbyllur ndërtimin stacionit të autobusve, jemi duke punuar në ndërtimin e qendrës multifunksionale, projekte cilat kalojnë shifrat milionshe, kemi fillu tashma para pak ditësh ndërtimin e qendrës rezidenciale për të moshuar, për pleqë, që është një projekt që ka vlerën dikon rrëdhë 2 milion e gjysëm euro. Jem pothuajse në fazën finale të marrjes licencës për të filluar punët në ndërtimin e parkut biznesit, që do të shkojë vlera e tij dikon parafërsisht një 3 ose 3.5 milion euro investime, dhe janë i varg i projekteve tjera në infrastrukturë rrugore, në zgjerimin e rrjetit ndriçimit publik, pastaj kanalizimit për ujrat të zeza dhe ndërtimi i dy shkollave fillore, veç tash është gati në fazën finale në fshatin Domosh dhe fshatin Obron, që investime nga buxheti i komunës. Një investim në ndërtim shkollës jemi duke bërë në fshatin Luka, që është investim nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Janë duke ndërtuar edhe dy qerdhe publike të reja, që janë investime nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Kemi ndërtuar faktikisht i kemi aktivizuar dy qerdhe të reja, sepse kur kemi ardhur në pushtet kemi gjetë vetëm një qerdhe publike, e tash faktikisht i kemi 4 qerdhe publike, në fakt 5 qerdhe publike që janë aktive tani. Dhe po punojmë që këtë numër qerdhe publike të arrisim prej vitit në vit, dhe po shpresoj që ato premtimet cilat i kemi dhonë, jo që do të i realizojmë, po si pas gjitha gjasau, do i dyfishojmë si projekte. E që kjo pa dyshim se gëzon qytetarët e Podujevës. Zoti kryetar, faleminderit shumë që keni ardhur edhe që i ndoat me neve gjithë këto rrëfimet të cilat i kaluam pak aty, pak aty, pak aty. Faleminderit shumë për mundësit që ma dhatë që përmes televizionin tuaj, po thëm ti diskutojmë gjitha këto informacionet cilat ishin në interes besaj. Faleminderit shumë.